të vetulisë demokratike të Kosovës, sharrime të tjera do të marrin prej asambleistit të kësaj partie në Prizren, Haziz Hodaj. Zoti Hodaj, mirëmbrëma, faleminderit shumë që jeni bashkë me ne. Mirëmbrëma dhe juve. Zoti Hodaj, çka ka ndodhur konkretisht me kryebashkiakun e Tiranës Erjon Veliaj? Pse juve si LDK keni tërhequr votat tuaja për ta shpallur qytetarën deri zotin Veliaj pikërisht për komunën e Prizrenit? Me thonë të drejtën, ne nuk kemi qenë shumë entuziast edhe me rastin e propozimit të kryetarit Totaj për dhanjen e dekoratës qytetarë ndjeri për zotin Veliaj. Me gjitha te, për ta respektu kryetarin e komunës që ishte propozimi ti, dhe realisht asnjëherë nuk ka ndodhur që propozimet ceremoniale për dhanjen e çmimeve të tilla nuk i kemi refuzu, andaj edhe kemi pranu këtë dhanje të kësaj dekorate, megjithse nuk kemi pas njohuri që diçka për Prizren konkretisht ka dhënë zoti Veliaj. Megjithatë, ai është kryetari i Tiranës, njëri ndër kryetarët e qyteteve më të mëdha apo kryeqytetit shqiptar, dhe kjo ka qenë arsyeja pse kemi votu. Arsyeja tjetër sot që ka ndodhur tërheqja e votës është rreth emërtimit të rrugës me emrin e presidentit Rugova, e cila është sakatu, është shkurtu kjo rrugë dhe është ndarë në dysh. Kështu kanë qenë informacionet, kështu kemi ne informacionet nga media, kështu kemi reagimin masiv të një pjesë të madhe të popullit Kosovës, një pakënaqësi e papame, andaj shqipër këtë ne kemi patë arsyeshme që ta tërhjekim votën tonë, me gjithë se kjo nuk do të thotë që ati do t'i merët titulli qytetar ndjeri i marrën nga vendimi në seancën e kaluar si vendimi i kuvendit. Zoti Hodaj, duke marrë parasysh edhe ndjeshmërinë që ka Lidhja Demokratike e Kosovës në raport pra me presidentin historik të saj, siç është zoti Rugova, ju thjeshtini të tërhequr nga vota apo do të keni edhe reagime të ndryshme, qoftë ndonjë lloj proteste simbolike, nëse mund ta quajmë, në raport me Veliajin për këtë veprim që për hir të vërtetës pati shumë reagime dhe kritika nga Kosova? Po, unë thash, këto reagimet masive që kanë qenë nga populli i Kosovës, kanë bërë që edhe ne të ndërmarrim diçka, sepse e ndinim veten realisht fajtor për shpallin qytetar deri një njeriu që prek edhe në ndjenjën e qytetarëve të Republikës së Kosovës, ku bëhet fjalë për presidentin historik Ibrahim Rugova, andaj kjo ka qenë si reagim. Ne kemi marrë këtë vendim që votën tonë ta tërhekim dhe njëjtën kohë jemi tërhekur që edhe në rastin e ndarjes kësaj dekorate në rastin ceremonial nuk do të marrim pjesë, sepse nuk e ndim vetin mirë në të jemi prezent në këtë ceremoni, kur dihen veprimet që nuk janë prit mirë nga kosovarët për heqjen apo shkurtimin e kësaj rrugë. Zoti Hodaj, reagimi juaj konkretisht ka të bëjë me çështjen e riemrimit e rrugës në Tiranë, dhe pse zoti Veliaj nuk e sheh si të arsyeshme gjithë këto reagime që u bën në Kosovë, sepse ai thotë se ka pasur një bisedë goxha gjatë me djalin e ish-presidentit Ibrahim Rugova, me Uk Rugovën, i cili sipas tij ka pasur një mirë kuptim në lidhje me sqarimin shtesë që ai ka dhënë për riemrimin e rrugës në Tiranë. Tani, sa i përket këtyre relacioneve edhe kontakteve që ka pas me familjen Rugova, ne nuk i dim, por ne kemi qenë të shqetësum për prekjen pikrisht në këtë rrugë si rrugë që mbart emrin e presidentit historik Ibrahim Rugova, dhe kjo ka qenë ai domon arsyeja e reagimit tonë, ka qenë reagimi i gjithë qytetarëve këto ditë që kanë qenë masovikisht domon reagim masovik i qytetarëve të Kosovës për një gjë të tillë. Sa i përket tyre relacioneve, se çka ai ka kontaktuar me familjen Rugova, ne nuk kemi informacione. Ai ka qëndosh që ta informojë atëherë opinionin publik edhe në Kosovë dhe në Shqipëri për ndërmarrjen që ka bërë, për arsyen që ka bërë, edhe për atë që thotë që rruga nuk do të shurtohet, por do të jetë edhe më e gjatë apo do të jetë edhe një shesh tjetër. Krahas emërtimit kësaj rrugë, domethënë shkurtimit kësaj rruge, ne kemi reaguar edhe për atë se një shtatore e djevën mbrojnë se presidentit Rugova me vite të tëra që ndronë në depo dikun në Shqipëri dhe nuk po gjenë.